Dolce, sa po futet në Grande Fratello Italia, nis të flas më hapur për veten dhe për situatën që ka lënë pas në Big Brother Kosovë. Në një nga bisedat e para me banorët italian, ajo ulet në divan, e qeshur dhe e relaksuar, dhe nis të tregoj për eksperiencën e saj të kaluar. Kamera kap çdo detaj, ndërsa banorët rreth saj e dëgjojnë me kureshtje. Unë nuk jam në një lidhje, thot Dolce me një ton të qetë dhe të sigurt. Njerëzit ndoshta mendojnë ndryshe për shkak të disa situatave që ndodhen atje. Por unë jam krejtësisht e lirë. Ajo e thot këtë duke ngritur supet, sikur të mos I jepte rëndësi fare, si të mos ekzistonte fare ajo dramë që u krijua me saj dhe Edit në shtëpinë tjetër. Banorët italianë pyesin më shumë, duke qenë kurioz, dhe Dolce vazhdon duke sqaruar se në BBK nuk kishte lidhje të vërtetë, se ajo dhe Edi vetëm ishin afruar, por jo në atë mënyrë që të quhej çift. Në momentin që Dolce e thot këtë, duket qartë se ajo nuk ka asnjë interes të mbaj histori të mëparshme, as të ruaj imazhin e një marrëdhënieje të supozuar. Ajo shihet krejt indiferente, sikur gjithçka që ka ndodhur me Edin ka qenë thjesht një kapitull I mbyllur që tani nuk I bën më asnjë përshtypje, nuk ka qenë gjë serioze, realisht, vazhdon ajo. Nuk dua që njerëzit të mendojnë që unë kam hyrë këtu me dikë jashtë. Jam vetë. Jam single dhe dua të jetoj eksperiencën time. Banorët tjerë e shikojnë të habitur, disa madje qeshin me sinqeritetin e saj. Ndërkohë Dolce, pa asnjë hezitim, e mohon çdo lloj lidhjeje me Edin, duke e hedhur komplet poshtë idenë që ata të dy kishin qenë bashkë në mënyrë romantike, në shtëpinë tjetër. Kjo deklaratë mund të krijojë tronditje, por Dolce nuk ndalet asnjë sekond. Ajo duket sikur nuk e prek fare situata dhe nuk ka as pak ndërmend të rikthehet tek ajo histori. Ajo vazhdon të flas me qetësi, sikur gjithçka është shumë e thjeshtë për të, duke e bërë të qartë se është gati të hapë një faqe krejt të re në Itali. Dolce, sa po mbërriti në shtëpinë e Grande Fratello në Itali, filloi të krijojë lidhje të reja me banorët atje. Një moment I papritur I ndodhi kur ajo u afrua me një djalë italian dhe pa hezitim e puthi atë direkt para kamerave. Si duket, kjo veprim I saj tregon të qartë se ndjenjat e saj për Edin nuk ishin më të njëjtat. Ajo thjesht po e përdorte atë për lojë dhe për të krijuar situata interesante brenda shtëpisë. Ky veprim e bëri të qartë për të gjithë se tani që ajo ishte larguar në Itali, nuk kishte më asnjë mundësi të kthehej në Big Brother Kosova. Për Edin, kjo ishte një goditje e fortë, pasi ai duket se kishte ndjenja të vërteta për Dolcen. Ndërsa ajo po e lëvizte jetën e saj në një drejtim krejt tjetër. Banorët e tjerë mbetën të habitur dhe disi të shqetësuar nga strategjia e saj e papritur, duke kuptuar që Dolce tashmë po krijonte rrugën e saj për fame dhe përvojë në ambientin italian. Atmosfera brenda shtëpisë së Grande Fratello u ngroh menjëherë, sepse ky veprim I Dolces krijoi jo vetëm tension mes banorëve të rinj, por edhe një kontrast të fortë me atë që kishte lënë pas në Kosovë. Ishte qartë që ajo po mendonte vetëm për avantazhin e saj dhe për të shijuar eksperiencën e re, duke lënë pas emocionet dhe lidhjet që kishte krijuar më.